Është i arrestuar nga mu, edhe shokët e Kesh Malit kam shku i kam nxjerr djalin e tjezës nga burgu, se mos t'i zë emrin, po ti pyetën privat atë mafiozin e New Jersey. O Kesh Mani. Edhe unë, o vllaj, nuk i kam ra atje Fabia shqiptarëve se s'kam desh. Se do isha manat me katër, më vjen begji prap mrapa. Bir nane që është në Amerikë, që ka vetëm i ves synin Mojsia, merr për veshi nga aeroporti, në për lagje, në për punë, kam për t'ja u nxi jetën të tanëve. Sepse Mojsi do ta s'ka shfrytzu as detyrë, as gjë, as i sen, jam tregu e keqja vetit o Fabio djali. Mas datës 4 e tregon FBI-a, CIA-a, edhe ICE, United States, kënshi, se sa gangster është Mojsi Doda. Se mbyllën me abetin. Rëp, shky është Mojsi Doda. Ky është ati Mojsi Doda. Jo, më njohin njerëzit. Personale. Po, e një sekundë. Njeh edhe Akili, njeh edhe Akili që A se mundet ke me na shok. vërtetu në gjë, o vlla, do të atë më gjumë tani, atë na Po, gjumë. urdhra. Nga këta Interpoli dhe gjana trona, mundesh me na vërtetu në fakt që ke qanë me këta gjana. Po, fakti, ja fakti i parë. Kur kapin djalin e tizës Akilit që e njeh ky Keshmani, O vlla, me dokumenta, me dokumenta. Është burri huaj, është miliarder, është biznesmen, është ka shërbyr Keshmani. Pa ka shku më si Doda ka nxjerr nga posta policisë nga firmë gjithë. Po Keshmani, unë jam një tjetër Keshmani. Unë thjesht jam tregu rrët kari, kam njët me ca njerëz jo të nivelit tim, se s'kam desh mi u bo kesh shqiptarë. Mas datës 4 ta provojnë në njërin në Amerikë. Or ti gjigant, ba qa dush, o vlla, që Rregull, rregull, unë nuk jam gangster, po ku ka qenë Mojsi e luft ka marrë Po ti medalje vetë nga the një. jam gangster, tash i thu s'jam. Jo, unë jam vrasës, çfarë gangsteri? jo? Unë jam vrasës. Jo, Pse gangster, pse jo? ka gangster që ban lek, ka gangster që shet droga, ka gangster. Gangsteri pra me pa lek duhet me vra njerëz, e ke parasysh se ta thënë Unë 400 i kam po të Fabio, Duhet me 400. pastru terrenin. Sa rren për burr se pro. Unë jam Fabio 400, unë jam gjak ftoft, i ftoft, Po, shok. psikologjikisht. O shok, nga momenti që ti hap punë e gjana edhe i ke të kundra jo të ligjshme, të hidhen komplet gangsterët në shtëpinë me ti Po, mirë ta bëj pyetje të të Fabio. Prit pra, Po. po le të që ta Po. kuptosh, valla, ti a do me ngju e me Okej. mush vesh, a do me ngju e Okej, me kuptu. vazhdo, vazhdo, Që vazhdo. ti ti mbajsh ato, duhet me Po. pastru terrenin, e ke parasysh, je detyruar me pra. Në rregull. Tani pse marrin mu kret mafiozat më të mëdhej, tu fillu prin në Shkup, në Kosovë, edhe në Dubai, e në Europë, e në Greqi, i kam unë krejt në WhatsApp, telefonoj për ditë me ata. Se jam mafioz unë në shuku. Jo, s'jam mafioz, po thjesht më duhet, jam një. A ti dash. Po, Po ti as vetë di sa vëza. Do me të çuj bisedë aty. Ha? O, ti Po Keshmani, më shkruj pak çuj bisedë. Atë çej edhe i vite se të trishtohesh kreta Keshmani. Sa Po rrene shumë mu aty- trishtua. A Unë unë? lyps TikToku. Po, unë lyps TikToku. Po tafshin krat, man. Po ku ke Po djalë le që po mos më me komentet. Po thashin krat. Po thashin krat unë lyps TikToku. Unë pi gjak njeri ku ngel pa lek, o barbën. O Elvir, hiqi negativat. Si ishte kush do muhabeti thënë atë natë, o Viktor? Hmm? Ai Ky- muhabeti ku ishim live o ky- kesh, para një 3 netësh. Kur ja pat nalu generali atë, generali ushtrisë ja pat nalu ujin, ka pas pis gjak njerëzish. Po mirë, kush është Mojsi Doda me nickname Viktor Doda që deputetin më të madh në Shqipënisë me ministrin e jashtëm e ka zbrit në autostradë në Amerikë, i ka lënë në autostradë të ecë në kam. Pa di që jam unë, ok, shmoni, unë jam... Cilin deputet? Ë? Eduard Nocin, me se do të copë. A që ky është deputeti më i madh në Shqipënia? Ka qenë atëherë se tani, s'është ish. Jo nga se unë s'kam, unë nga se s'kam të bëj politikë. O, për kesh, mani, di sa Mojsi Doda. E, Mojsi Doda në do Donald Trump si zotin. A do marrësh pjesë të bisedimet me Iranin? Shë bisedime, s'ka bisedime atje, atë ka vetëm Ja, Do e, marrësh o Mojsi, pjesë në luftë me Iranin? O Mojsi, ata them se më ka ngel fiksim me rob shtëpie. Vazhdo ti, ha. Që kjo Donald Trumpin më ka ngel fiksim. Po sa rrenë mër burr. Po mirë, në rregull o kesh mali, në rregull o kesh mali. Mas do E qo, e qove naltë, e qove naltë Donald Trumpin. Mas datë 4. E, o Mark, o Mark djali, shko ti o Mark djali, komentoj Cash Money se rrjeton kret kush është shqiptari që e ka njek Tajkami 3 orë e gjyc me vrap në kame s'kan mujt me e zan, që u ka bo Nuk ka, Tajkami në nuk kret, ka ha? kam kreta i herë, po, se s'ka Tajkamin? kreta. Po shko Mark aty, shko Nuk thuje ka ti fare Fabio se kam s'kan. kreta, ka vetëm Athina, kam edhe Seloniku. Na ishin ata me kapuqa të zi. Edhe E, Janë ca njerëz. o, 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 o Moisi, Fabio, pasi nëse, s'jam vetë. Ha. o, Moisi, nëse do Donald Trumpi, ma ba, ma ba i Po vizë shef bashku. familjen aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, o ti, Ma, atë do ma, me s'ka me ma çujt ba, policia. Po Veç një shef sekond, familjen kam i të kërkes, ma, ma Shtetet baj e vizë, Bashkuara. ma, ma baj vizë mu, si kesh, pa shku në ambasadë. Okej, tani ngjoje vetëm një muhabet. Mojsi Doda ti Cash Money e shrujt sepse ka qenë mi punë shumë të mirë, u munu shteti me ma heq begjin, sepse nuk i pëlqente në një punë që e refuzoi Mojsi Doda këta të fusin kare. Një. E dyta, Mojsi Doda, o Cash Money, tani që ka dalë jashtë kontrollit, mi shërroft Krishti e Muhameti sytë e ka beson ti, nuk ka birë nane mas datës 4 dhe edhe mbanjet mrena në shtëpi kam për t'i nxjerr. E mi shu Unë e ku duhet. besoj në Zotë, bro, s'besoj Rëp. në asnjë. Jo, jo, besosh ku dush, është feja jote, unë ta respektoj. O Cash Money, ku dush, në që se mas datës 4 shtu, Besoj në kush e shqiptar, e zen rrugë, e me valleshen e me shështu probleme e zana, vetëm me him birë të rush. Unë po të them, o Cash Money. Unë nuk e kam Qysh do bërë. bësh polic tani në plesnire? Jo, jam 36 vjeç unë, s'jam plesni kështu. Plesni janë këta, 60 vjeç. Plesni tani na quhet, si ti si lesh 35, Sa si katova plesni. ato. Shkosh, si ta kapsh 40 në plesni që unë, unë e ti o Viktor. Unë? Jo, unë s'jam plak për vete, unë jam... Po si ta Ore, Shtrëngoj i qik, shtrëngoj. E shtrëngoj, E, shmone. shtrëngoj. Nuk luan hiç. Është beton. Po, Se si o, ke o, fotat ke o. me modifikume. Se ta kesh mani foto e na mit, se që ka ba Fabia. Ti se ti! Po ti në as Arnoldi nuk ka shashto me, po. Rob të Okej. shpis, Ti Bruce kesh Lee o mani. Moisi. A ke ushtarak që është shif? Opa, As luan hiç. Shif, shif. O, Cash Money. e ku je Po, ke, pish? qa ka djali o Cash Money. Hegër o Cash Money. Hegër. As leva s'mban gjama tani, vetëm plumbi Ta vetë snajperi. ki live o Moisi. 600. 850. Iku fama, Moisi. Ah, Po le, ma bo, po le, o Cash Money me fotografit modifiku. Ata modifikoj unë një me Donald Trump të pika. Allah, Allahu më vraft, Zoti më vraft. Mos i pasha dy vllezrit me sy, nëse e kam modifiku qatë foto, ma theft Zoti Po qafë. se ke bo me në, tel, në, në, në video kështu të noizit, pra këta që bëjnë videoklipet, se s'ka mundësi me dalë të ishe torpi. Allahu ma theft qafë. Është ashtu keshi, është i- është i stërvit keshi, jo më si. Po s'tu kësh ishër ti Cash Money. Po unë s'dal aty cullak si ti del ti me shive Le, trupi. Martin, se s'ke.